grad ose 2. Ja 4 grad në organizëm, mëlçia do filloj të toksifikoj vetveten, ta lodhi, po kshu edhe qëndra e temperaturave. Pëson një çoroditje të saj. Po kshu edhe ruazat e bardha. Pra mos pini ujë të ftohtë, mos pini asgjë të ftohtë. Sidomos kur ata ulen në lokal dhe mbushin gotën me akull dhe hedhin pasaj aty pak. Se t'ja bëjmë zotin Merja tani në verë. Gjithçka është më mirë me temperaturën e ambientit. Temperatura ambienti. Pra pini ujë ambientin. Ujë i ftohtë nuk të shuan etjen. Por një hedhje në det ta shuan etjen pa diskutim. Atë nxehtësinë që ti ke, të ndalemi pak edhe tek plazhi zoti Merja, sepse besoj që këshillat kryesore për pjesën e dobësimit i tham, apo jo? Po, mund të përmendim edhe disa bim që me të vërtet shkrijnë dhjamin organizëm, që në vendin ton ka me shumicë, si që është mështekna, është druna kuqi, janë këto aloe verat, për shëmë, po të kemi barbadensis miller dhe aloe arboreshente, janë të mira në shkrirjen e dhjamit dhe dobësojnë shumë mirë. Pra, mund të marim 2 lukë gjelë në ditë aloe, mund të abajmë gjithë në frigorifera, ju e mbyllë vetat plagën, nuk kontaminohet e kështu, dhe të konsumon gjatë ditës nga 2-3 lugë, është e mrekullueshme për rënjen në peshë. Ka dhe një mënyrë tjetër, neve rrim gjatë në karrige për shëmbull, dhe gazrat në zorë fillojnë që ta arrisin volumin e barkut, dhe zora humbet atë peristaltikën e saj. Pra, një tkurje, një rudhosje e mureve të stomakut, por në këtë mënyrë, mbledhim atë muskujt e qapokut në mbrapa, këto gluteuset, ti mbledhin, ato vithet në mbrapa dhe të treqin pastaj muskulaturën e barkut. Edhe ky ushtrim i bën jashtëzakonisht mirë. Edhe përdorimi atyre çajrave bimore, që thashun nga 1-2 gota në ditë, bën më së miri në drejtim të shtimit të peristaltikës së zorës, tretjen dhe jashtëqitjen, dhe trupi është i detoksifikuar plotësisht. Shumë interesante, dhe sidomos në këtë periudhë që vjetri edhe më shumë, sikur se thamë, për shkak edhe të heqjes së stresave të rrobave. Zoti Merja, të diskutojmë pak edhe çështjen e plazhit, detit, dhe ndoshta nëse keni të një sugjerim personal se cili plazh ka veti kurative pak më të mira se sa të tjerët. Besoj bëhet fjalë për ujin e detit dhe për ërën që është kurative. Po patjetër. Shikoj, Shqipëria vendet i ka njërin më të bukur se tjetri. Kur të shkosh në një plazh të dy, do thua shua, si s'kam qënë unë këtu. Ka që bukur ashtë. Nërsa po të shikoj... Jo vetëm jugu, apo vetëm për jugu në keni? Kur themi Shqipëria, që në Malin e Zi edhe deri të Kepi Ftelias, është e gjitha via bregdetare, kam qënë njëherë me një shok, shumë e motor ruj, e tha, ua, asaj bukur është këtu, e po s'ke qënë ti, thash, kam qënë nuk kur pastroja pyllin, kur isha i ri, të qova ndi nga Lukova, e këshu, pra, shiko, ka shumë vënde të mrekullueshme, ose i bëra një ftes një pedagogu Amerikanu njërë të një universiteti, për një bashkëpunim që bëm bashkë me të, dhe i thash, ju do të vini në një vënd, ku degët e ulirit, tërkën aqësi, lajnë sytë e tyre në ujnë e detit, dhe pastaj me atë kënaqësinë e tyre, krifeni tundin degët dhe spërkatin majat e majat.